Albona, të përshëndes, je në ambjetet e jashtme të teatrit të Fierit, ndërsa pasteje në fakt është e dukshme dhe prania e familjarve të afërmëve, miqve, kolegve në këtë ditë ku jepet edhe lamtëmira e fundit 28-vjeçarit. A mund të rregosh pak më tepër rreth, a ka pas autoritet, a janë autoritetet prezente në këtë homazhe veç kolegve të ti? Jo vetëm autoritetet, jo vetëm Ministri Brëndshëm i cili në fakt la dhe një shënim të me thënës në librin për katës, pranë fotografisët të ndjerit, ku thuhej se kush ngre dorën bi policinë, ka ngritur dorën bi shtetin, një mesaj të me thënës ky, që duket se jep të kuptoj se ndëshkimi për autorin do të jetë pasit kapet, sigurisht, do të jetë i rëndë në maksimumin e parashikuar nga ligji. Kemi të bëjmë në një vrasje, sikur se është folur në fakt, që nuk ka të bëjë thjesht në një person, por edhe me goditje, që i zënë uniformave blu. Homazhet janë duke u përfunduar, pra tani është orari që pritet që trupi të ndjerit të transportohet drejt varezave të fshatit Baltës. Ka patur pak minuta më parë, për para se në të nisnim këtë lidhje, një thirrje nga një i afërm, i efektivit, i cili ka kërkuar drejtësi, është një thirrje emocionale sigurisht në kushtet në cilat ndodhen familjarët e 28-vjeçarit në vuz Senaliaj. Ndërkohë sa i takon kolegëve, ju nuk janë vetëm kolegët e Fierit, janë kolegët të gjithë, po thuaj se komisariateve të policisë së qarkut. Në kohë në këtë moment, Valbona, ne shojmë edhe shkrimin dhe shënimin në fakt zotit Balla, kush ngre dorën mbi policinë, ka ngritur dorën mbi shtetin, është dhe ky shënimi i ministrit të brendshëm Taulant të Balla. Po, Valbona. Po, pikërisht ky shënim, sepse në këtë rast, zoti Balla nuk ka preferuar të flasë apo të jap deklarata, sikur se ndodhë zakonisht dhe sikur se ka ndodhë në ngjarje, ku është angazhuar policia për të kryer detyrën e saj. Në rastin konkret, zoti Balla nuk ka folur, që prej ngjarjes tre ditë më parë, por ka dashur ose ka preferuar të lërë një mesazh të tillë, që sigurisht ka edhe kuptimin, është edhe kuptim plot. Po thoja që janë pjesëmarrës në këtë ceremoni homazhesh, dhe sigurisht që do të jenë pjesëmarrës edhe në ceremoninë mortore, jo vetëm kolegë të Fierit, kolegë të afërt, dhe miq të afërt të 28-vjeçarit Senaliaj, por edhe kolegë nga gjitha komisariatet, pjesa më e madhe e komisariateve të vendit, janë drejtuar këtu për të kryer homazhe personalisht, por edhe duke dërguar kurorat me lule në shenjë një respekti dhe për të treguar sigurisht edhe dhimbjen apo tronditjen që secili efektiv i policisë ka pësuar në këtë rast dhe jo vetëm, sepse kemi të bëjmë një ngjarje që shkon për te marrëdhënies apo konfliktit të çastit që i mori edhe 28-vjeçarit, një ngjarje që duket se derisa të kapë autori, nuk do t'i ndërë të qetë as familjarët, as kolegët, pra do duhet pa tjetër që autori të kapet dhe të ndëshkohet, të marrë ndëshkimin e merituar për të qetësuar në i farë mënyre opinionin publik për panikun apo për faktin se kemi të bëjmë e ngoditje që është në uniformave blu. Ndërko, Valbona, sa i përket edhe kërkimeve nga ana e policisë për arrestimin e autorit të kësaj ngjarje, a ka të reja në zhvillimin e këtij operacioni? E tham, në fakt, është një operacion që ka nisur që në momentin e ndodhjes e ngjarjes, që prej para ditës, mes ditës dhe të hënës, është dita e tretë e operacionit të kërkimit, sikurse kemi thënë, një operacion masiv i policisë së shtetit që ka mbuluar një zonë të gjerë dhe që ka angazhuar në terren vjetra forca policie, qofshin këto të efektiv të policisë, të komisariateve të qarkut të Fierit, të gjithë komisariateve të qarkut të Fierit, të forcave rënea, por edhe forcat të tjera mbështetëse, të cilat nuk kanë mundur deri tani të gjejnë apo të lokalizojnë gjurëm të mundshme të autorit. Janë shtrirë tashmë kërkimet në një zonë më të gjerë mbulimi, sepse deri ditën e djeshme është raportuar se ka qenë pikërisht trekënd që po janë dërmenas dhe darzez, po zhvilloheshin kërkime intensive, sepse dyshohej se aty mund të ishte fshehur autori ose mund të kishte lënë gjurmë,
por me sa duket, jo vetëm që nuk është rrshëhur aty, pra ai duket se është larguar në një drejtim tjetër, dhe flitet se tashmë kërkimet janë orientuar në jug, pra duke pasur parasysh faktin se autori, në fakt ne raportuam, unë raportova ditën e djeshme se gjurmët e autorit i humbasi në një farë mënyre në Dërmenas, aty ku është edhe kalimi për në bypassin e Fierit. Bypassi i Fierit bën lidhjen mes dy autostradave kryesore të vendit që janë lidhja Veri dhe Jug, pra autostrada Lushnjë-Fier dhe autostrada Levante-Belen dhe Levante-Vlorë. Duket se, me sa duket, autori ka marrë rrugën për në bypassin e Fierit me një mjet të cilin e ka siguruar, ndoshta në momentet pasi ka kryer vrasjen, sepse deri aty ka shkuar me motor, dhe është drejtuar në jug, në autostradën drejt jugut, në Vlorë apo në pjesën e Gjirokastrës, këtë nuk e dim, nuk mund ta themi për momentin, por tashmë kërkimet e policisë janë orientuar pikërisht në këtë territor, pra në një territor shumë të gjerë në fakt, dhe që kërkon dhe angazhim dhe bashkëpunim edhe më të madh me forcat e policisë dhe homologëve, pra të komisariateve përkatës, që mund të jenë në Tepelen apo në Gjirokastër. Valbona Davidit, falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë. Faleminderit.